E që tash jena gati. Pse syzat? Pa di pse? Se ti. Jo, po ti tash me syza, këto bin vetë. S'dojnë me konë këtu ku ka syza. Balë dhe ti me syza, ha? Që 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 artoni? Unë të mos pa heq. Tu i shtin gjina këta që po dojnë me më Po, dhe. qu mi bo sytë operacion belesh. Ama prap ko me vnu syza në emision. Ha, se po, po më rinë mirë, ha? Shumë të kanë hije. Edhe ty po, po pas kanë hije. Çfarë musafirin auto pos? Fire. Jo, jo, po bëhet muhabeti që të qaq i mirë edhe po knaqem edhe na. Luxor Hoteli është ai vend Është ai vend. ku aty nuk flehet. Në dalje të Bllacës, në kufi Kosovë-Maqedoni, sa të futeni në Maqedoni, në anën e djathtë, Luxor Hotel, billboardi aty i madh, baba me dy shokë me flokë gotha! Njona këne, njona këne. Ondra eme. Cila është ondra e një policit, Edin? Jo. Me pas radarin e vetë. Po. E, ai, ku po shpet, ku ka që ai të ardh, ai kolega. Mere, mere me temin zine, atë se, jo, unë e kalu me kushë, s'kum bo pare. E, nëse njëri pa e vizitu Luxor Hotelin. Vazhdoj, këtë, vazhdo, vazhdo. Ja, reklamimin në aeroport, ti Zona. që bën. Më kanë thikë këta të aeroportit, më kanë bën. Kush Kur, është ajo? kur i kryet kontrata? Ka jam më vdo, pa. që Ku e di be, ku jam e, kena një koleg, Buli. Ku jam e bol, ku e di be, ku jam e. As tu më si as për veti, ku e di be. Jo, dhe se për më përzijem në mujta të thonë. Qa ti apo? Okej. Të gjitha bizneset e Kosovës, po ashtu edhe ato të diasporës, mundeni me reklamu në aeroportin e Prishtinës në numrin 049 165 444. Tash ju do këtë ma ndryshën, ashtu se me syza. A, pe din që këta kamerat, kamermonat edhe këto kamerat e tyne, kamerat që thojnë në Shqipëri. Kamera. Këto dritën janë ndrojnë kur dush. A pse që me të kuqe sonte, i kena që Janë me të kombinu, shku ty me po. syza e me çarapa, po. A që më ty të përzike. Dhe i mund, që edhe ti Jo e s'ki kombinu. faj, jo s'ki faj. Ku jena shërë, ku jemër? Bravo, pra, të gjitha bizneset, sidomos diaspora që ka biznese shumë, kur të vjen në Prishtinë, në aeroportin Adem Jashari, me pa biznesin e juaj aty në billboard. Shumë mërë vesh veç Roberti aty në billboard me femna. Edhe bizneset e juaj jam i qitë aty, se pa marketing nuk ka kërgjë që. Edhe pse i keni punte, keni pune, keni t'ardhur në esene, hyje, dalje, marketingu është shumë e rëndësi. Mos t'ja përmeni emnin një pjesë shumë të famshme, se ma ne e merr një vesh keq që jo Coca-Cola. 70% japin për marketing, me 30 janë të knaqën. A del në pije me mujt ato? Jo. Kështu që edhe ju sponsora, shtrëngoni bolet për. A pe vren që jam pak ma down që tash ajo? Po bre, qa ki? Se kum pi. Ma murë menja. For zotin! Ma murë menja. S'larë zoti pa ta. Më qytë besimi. Lojsh për bly se mushit me ditë qa piva. Tre. Tre agra. Se këta në Gjako thojnë, sa vjeqe 13, 13, sa vjeqe 13. Se ti paj, për men Gjakovar, pak. A kina i... Po, bashkëtoreta? Qe me Gjakovar, qe? Një femën e Prishtinës me Gjakovali. Jënë dalë edhe po pinë. Pa, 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 shumë kanë zonë pija, po këm qef. Shfrytëzëmër, shfrytëzo rastin. Aj, ajo, femna, Prishtinarike pi aty, thot? po pi thot Gjakovalis, po. Shfrytëzëmër e rastin e pa pak, se kum pi shumë. Qysh mos më shfrytëzumër? Paguaj këto. Në mënyrën ma të mirë të mundshme. Ama s'do me thonë që u kry me qika që ka isha i babushi ma dhe. Se ti menon që është me qaq. Jo, jo, jo. Midis natës po çohet gruja prej gjumit. Sha, aj burri, sha kime, no. O, ondër bre, ondër edhe qaq ondër e keqe edhe më ka marrë malli për nonën edhe sa herë qështu kur jem kone e re, sa herë qështu jem kum me ankthe, me ondra, me sena në këni, tha, nona më ka marrë nga të vetit edhe më ka, më ka shtrëngu, më ka ledhatu. Ti këtë budallicë më koke? Në gjysë natës me çu te nona ta, te nona tash në tyja e tranu. Edhe tyja gjytë si, si për okolla, atë në kështë afron pak e një... A e budallicë ti tham në dytë natës me çu te nona, dhe? Flej! Gjakovar dhe kjo, a? Edhe kjo gjakovar, po. Jo, po kur kena ka ti, e ndrejt djallit, s'di pse. Që ti shkon sa, sa... Këtu? Në djallë. Po. Unë veç, veç, si në Gjakovë kisha folë. Kur tha, njona pi grave, kur tha mos e fshini shpinë me thithse me kufje. Tu ngu muzikë. Pse mërë që ka lidhje, aty në dhe ngërë muzikë. Jo mërë tha, 3 orë këm fshi, tha banesën, tha, si kisha pas në rrymë, hiq ato. Nipi me gjysh. Gjysh, që tha njonin televizor, tha, sot ma herët në emision, tha, kallzoj, tha, që qysh ka arrit në jetë, krejt i ka arrit, do me thonë, çka ka dasht, tha, krejt i ka arrit, a pëshë që është e mundshme, a din, gjyshi, ha më më temin. Pse? Vetë o koni martum? Pse bëjtë shtini kundër saj, a din, për një medhe nuk shkon me kur je martum, pasha zotin jo. S'po du me ta bo baja ty me të ftof, pi martesës. Do me thonë, vete është i martu me thotë po, kish thonë në emision aj po. Rren! S'mund është mi arrit këtë njetë me kone i martu. Ngën e plakin se... A të lexoj edhe një? Tha ku shoqja shoqen, ku është ma s'mirti me puth moshkullin, që mos me haru kur. Pja kthen kjo. Tha puthe para grus vet. Kur tha njetë s'ko me të haru? Pa humbër kohë. Vazhdoj me marketing edhe mandej e ftojmë mësafiren e sontme kena mu knaq muhabet. Kthehemi pas pak. Gati bendi? Please welcome Bia! Faleminderit për ftesën babush. Unë e pa femës shkoj kërkoj që po tre. Cili emision nuk e? Do që s'dina s'ku e shku. Bia, I'm sorry. I'm sorry. Provokus, a? Të kisha ditë që jeti që merr pjesë në Big Brother kisha ardhë edhe une. Seriozisht e kom. A je qështu e bukur edhe edhe paradite? Jo, sot nuk është, is not even my bare minimum. Çka e të thonë kishe kjo së kurgjo, qa ti mu bone? Je, si di, si A je mirë shtu? A je mirë? Po. Të hiftë në birë, pse të mirë zemra? Hajde. You know Santiana, e njef Santianën? Po. Edhe Santiana është e bukur. Po. Thuj më faleminderit. Bia shumë bukur. Faleminderit edhe ti. Thank you. A je rehat? A je mirë Po. aty? Super. Do me thonë, a, kjo është një late night show. Këtu çka s'bohet? Veç të lutem, të lutem ki kujdes, se unë e mezi s'pres. Ajo se sot jam chill. Chill je sot, a? Po. Edhe aty ke qenë mirë në Big Brother, chill ke qenë. Jo shumë, Jo chill. shumë, a? Jo, jo, jo. Jo, edhe ishte shumë e vështirë me kujdes mikrofonin. Sepse ndonjëherë me pëlqen. Edhe harron, edhe pastaj harron që ka Jo, nuk harroj. S'ke harru asnjëherë, e ke ditë ku je, po. Bia ka fol që ka do, shumë e po, sinqertë. Po, pse jo? Po nuk ishte faj. Po, është reality show, kujdes mikrofonin. Pse kujdes mikrofonin? Na është që shfoli po, njerëz. Po, po, unë isha... Po, mos me fol diçka për jashtë, jena të rregullat. Unë isha shumë e mirëzitë. Pse? Këtë kujdes mikrofonin. Kujdes mikrofonin. A kuptove? Ani këtu s'ka kujdes mikrofonin. Këtu s'ka kujdes, bëri shka dusha. Po e marrë me vete në shpi, merre me vete të shpia. Po, une do fol ma shumë kur ka këtë... Po, si din shqip... Thuj anglisht. Was just the thing that I cannot talk you know, make me wish to talk more. E, po, dhe, e, kur e din që, a din se një ndalu, shumë ani të vjen edhe ma shumë, po, dhe, po, po, mu që kam vjen me thonë që to, po mu s'po m'lajnë. Se normalisht, në jetë reale, unë jam shumë qetë. E qetë je, po. Po, po, po. Po, shumica janë surprizuar. Surprised, po, janë surprised. A ka qenë eksperiencë e bukur që ke, që ke qenë aty? S'ka po, një keq që ka ndodhe, po. Shumë bukur, për mu po, po, po. Është mirë, when you do what you want, është shumë, shumë mirë. Une s'kam limit, s'kam diku, askush nuk me tha bia, bo këtë gjura, fol këtë gjura, jo, une. Po, s'të po, ke qenë po, vetë vetja. Une, edhe s'kam nevoj për... A po na tregon bia që shë kem mësu Shqipën? Me TikToku. Me TikToku. Me TikToku. Po, edhe me translate kenge. Tu e përdor translate ato, ma një edhe i kem mësu aty këtë, po, po sepse... A di që gjuha shqipe është shumë e vështirë. Po, po, është shumë e rëndësishme për mu. Është shumë e po rëndësishme. Po, unë hala shkoj në shkollë për me mësu Shqipën. Deri në moshën 60 vjeqe. Po, që e ke po Besniku që shfol, s'den me fol. Nuk ishte shumë e vështirë. Me rë fol, Besniku ai baba i sasës. Ropt. Me rë, ropt. Ropt. Pa pasha baballarë, e keni gjatë me herë? A po të pëlqen Prishtina? Ha? Babi Sasa Pilnonin. Babi Sasa Pilnone? Po. Ah! Është shoku ime ma e mirë. Besnik, a nive? Ja, s'muj m'ja thonë, në që po thu, ti unë s'muj m'ja thonë, po. Po thot, u dasht me lanë në Valbon atje, ku kini shku dikun, ka tha, u dasht me lanë atje, hiq mos me marrë me veti. Unë me Besnik i kem shumë të pushime, am buk tradicional. Besnik e di shumë mirë, me pëlqen tradicional, shumë, mua, perfekt. Ushqime tradicionale, që është? Po, jeton Gjakova, për rënë Gjakovë? Po, me Sasa. Okej, a po të pëlqen? Shumë, po. Unë me Sasa jemi shumë similare. Edhe kur jemi smut, jemi smut bashkë, vërtet Sasa? Po, dhe se kur të rrini bashkë edhe të dy të hani. Po. Të dyjat. Virusin. Jo virusi. Po jo, po kur të... Po. No, jo, po jemi shumë delikate unë me Sasa. Jo, mirë e ki, se që për shembull... Jo, për, s'ka nevoj për smut, për bo... për gripi ose virus për bo smut. Jo, unë me Sasa jemi, jemi ma shumë delikate. Do më thonë, s'ki me shku mo në Itali? Në Itali? Kur? A jeton ti në Itali? Okej. Ti je nga Rumania? A jeton në Itali? A jeton në Itali, Po, a jo? une, para. Ke jetu për para? Jo tani. Tani, po. tash, mas, Kur isha kur ke dalë nga vogël. Big Brother, je kthy në Rumania, po? Po, pak. Pak. Tre Tash do me dita. thonë Gjakovë po jeton. Po, Gjakovë. Po, dhe? po. E, që pas ka qinë ona Besnikit. Bia, Në katër Dhe natës. më njërë natë. Po du me hangër qofte, Besniku. E, në unë. Kjerën, në kvertë me shku të sa. Jo, Sa mund me nuk suxhuk? me pëlqen qofte. E suxhuk i na pehan. Pikant, Pikant. po. Bëjmë atë piperin qëtë? Ej, E, po nuk me pëlqen, nuk me pëlqen suxhuku nga Peja. nga Peja? Krejt tanë suxhuku nga Peja është mirë. O, midis Prishtinës, suxhuk Gjakovës. Që e ka lezetin e vetë? Ma, para një disa epizodave e kemi përmen një Gjakovar që e ka atë, e kena me qu që aty me hangër. Se se di ku të ka qu Sasa me Besnikun, edhe në Gjakov ka shumë të mira, po Prishtinë qaj është baba. Aha. Oh, Ti tani fol unë po flas për si- vetë, ha? A, me fol për vete? You are trying to make yourself... No, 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 jo, jo, për tarën, për tarën, që pja bojmë edhe një reklam tarës, pa pare. Tara, Okej, nuk është tarak, po tara, veç tara, po. okej. Ej, Faccio finta di non capire. e, Muzika rumune përngjon shumë me, me, është shumë e bukur, shumë e mirë, është shumë është kështu atjen mm -hmm. si oriental, si anik një kanë të mira, edhe s'munësh me lëshu një kongë rumune, mos më që me këcy. A është e vërtet që rumunt edhe në, në, në vorrim, kur të vdes dikush, i knojnë aty? Um, Ai këngëtari Florin Salam, që shiko emrin, po, i ka do në te vorri, edhe pin, edhe knojnë. Jo. Ajo s'është traditë, po kështu disa e bojnë. Në Romani ka Romun edhe Gypsy. Ah, Te kultura Gypsy janë pak ma shumë kur dikush vdes, është pak ma shumë, jo një festë, sepse nuk është e lumturi. S'është e lumtur, po e bojnë pak qashtu. Një përshëndes, a kuptove? Një përshëndetje po, me muzikë e përshëndesin. Po, me, me, me pak pozitivitet. Ato e kanë edhe në Amerikë, afrikant, ta me ngjyrë. Unë me pëlqen kultura gypsy. Ata knojnë, knojnë edhe, edhe after party, do me thonë... After party, pastaj vdes. After party, shkojnë, hojnë, pinë, s'u bo kurgjo. A mund është me këthy qatë njeri? Nuk mund është me këthy. After party, po. kur dikush vdiq, ajo... A po do pro before party? A ma një kesh aty? Kër, nuk ka party. Na, muzikën... Romania! Kur kine gjon, me një hon, kur po kësen si shqipon, me një natën po male. Kur do që t'jesh, unë do t'jem, si ti je n'zemrën tem, për kërkani që mos tani, hey! Da, dumla, dumla, da, da, dumla, dumla, da, da, dumla, dumla, made in Romania. Da, dumla, dumla, da, da, dumla, dumla, da, da, dumla, dumla, da, made in Romania. Hey! Shqip! Ku do të njesh, unë do t'jesh, se ti je n'zemrën tem, për kërkani që mos tani. Ku kine gjon, keni hol, kur po sen si shqipon, me napën po male. Da, dumla, dumla, da, da, dumla, dumla, da, da, dumla, dumla, da, made in Romania. Da, da, dumla, dumla, da, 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 dumla, dumla, da, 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 dumla, dumla, da, made in Albania. Romania? No! Thank you very much. Ama dorën? Kështë të thonë ma pef shporën, po... O, më kanë met, bre! Pif ministër kanë met qëtu. Sit. Ty me mujt mi hek qëtu. Po, ulu. Shumë keq, o vlla, do me thonë... Ajde, Po, bre, Robert, edhe ti. 75 vjet njeri, zotni, me shë, ku je më Robert, qysh janë i këni, po, shumë emisionin e mirë, ama dorën ati ma, ma, ma pef shporën. Më pas vra! Ha, mu më kanë vra. Mu më kanë vra, po. Bia, Po, a u knaqe? po. E, a po na tregon që ki emrin e vërtet? Po. Edhe pse Bia Khalifa? Pse të ka met Bia Khalifa? Ehm, Bash pyetje mirë, jetë më pëlqy, ha? Okej, Bianca Emanuela Nikulaj është emrin tim. Edhe një herë? Më fal? Bianca Emanuela Bianca. Nikulaj. Emrin e bukur. E, po s'pas ka Edhe ikë shumë. Manuela, edhe Manuela, okej, kam Edhe Manuela e ke Manuela. kështu, a middle name. Bianca Po, Ma- Emanuela. Romanisht e Shumë bukur e, emra. me du emrin. E mbi emrin, last name? Nikulaj. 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 Po, E pse Bia Khalifa? sepse unë un jetoj top se Burj Khalifa, unë unë jam se Wiz Khalifa, stili jeten edhe talenti mia Khalifen. Ha? Okej. Jo më shumë shpejt, para më do, ti shkon që ke intervistë rumunisht. Na kish la kjo. Kish myt. Po dhe, po, a vjen me shumë mirë. Për sa kohë e ke mësu Qa? gjuhën shqipe? O zot, se edhe tani nuk, nuk e di fol shqipe perfekt. More ti tu e Se fol është shumë e fantazi. vështirë, po flas Na jena tu e kry intervistën komplet. A po do me fol shqip? Ma mirë e ki, ma është malet e ki. Ku, a di çfarë gjuhë e vështirë më shqipja? Shumë mirë kum një unë edhe mrena. Ju Gjakovës s'u në mësut kur? Që edhe? Edhe me sasa unë fol shumë shqipe. Po. Me sasën edhe pak italisht, a? Po, po, edhe shumë shqipe. E a pe vren dallimin dialektin, a pe vren Gjakova me Prishtinën ose me Pejën që shekan, a pe vren dialektin? Dialekti i Kosovës është... Problem, a? Është, jo, nuk është problem, A më pi, pi den, pëlqen. pi kupton? Qysh folin gjakovar? Tani po, unë kuptoj. Para vllai madh jo. Kur folin me Besnikën, sha po, sha po do me hongër? Sha po don me hongër, a? Jo. A thojnë qështu? Unë me pëlqen. Shka po don? Jetën e tha, shka po don, atë më thot Jo. shka. Këta qenë e kanë e kesh. Sha po, ne? Mish qingji vogël ose mish keci vogël. Qingji vogël, a? Po, A ke ose hongër? keci vogël. Po, Keci. një dita Po, dhe- para. A s'tu dhimt, a? Nuk të ka ardhë Shumë. keq? Jo, pse? Sonte kemi hongër qingjin e madh. So, Po jo, se so- ma lirë, më ma lirë, këta, Okej, këta nuk janë ta okej. maqarë, këta ta Se- kanë ato të vogël. Sonte jam vegane. Po. Jo vegetariane, vegane. A Vegane? kupton? Po. Vegan të hojnë, Jo. a se hojnë mishin, a? Jo, vetëm Plastikë se sallat, kam. vetëm A han sallat. plastikë? Ta angsha zemrën. Po të gusë se për Ta një është me zemër, qa? Qa? Ta angsha zemrën. A e sigurt? Po. Ropt. A e kin gjitë emrin zemër? Pik zemër. Ja, këtë kohën, shka ka po ta angsha zemrën të rujtë zoti. Të zoti. Edhe mirë pafsha. Po, edhe Ama, mirë pafsha. është mirë me i thonë që ashtu. Bravo. Bia, pse ki marrë pjesë në Big Brother? Qa? Pse ki pas qef me i Big No, Brother? no, I, I don't understand, wait. Ah. When I don't understand, just Po, dhe- përsërite, because Pse we je cut fut it. Pse je në fut Big në Big Brother? Brother? Pse Ah. je fut? For what? Ah, sepse isha në What's the Instagrami, reason? isha në Instagrami, isha një ta normal se tjetër, edhe unë hape message request, edhe unë shikova message nga Laudini. Hello, jemi nga Vllai Madh, bla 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 bla, bla. bla, që ashtu po. Po. Big Brother, edhe ke thonë po. Normal unë e tha po. A, Unë e tha folim sepse pa gjuha shqipe se di. E, isha kurioze pse, pse. Isha kurioze, A, unë isha çto- kurioze Unë çto kurioze nuk e shti kurrën për çto a A, isha shikoj. kurioze pse, a kuptoj, e, pyetje imja kur unë isha, when I was, oh, it's when I was. Kur isha? Kur isha, Kur shumë mirë isha dhe po. në në biseda me Alaudin, me Olca. Para se mu fut, E, po. unë e tha, okej, m, shumë mirë, faleminderit për invitimi, më vjen shumë mirë, por pse, se nuk e di shqipe perfekt. E, e di shqipe tani mm, 50-50, po para vllai madh, Te ju ka qenë edhe ai 20%. Do- Dominik, ai Po, se ka Dominiku, ditë, po. ai ka shumë ma dobët se, se kjo. Kështu që gjithmonë Ma, këta... aj, unë jam dopt. Jo, po them, shumë ma dobët. Jo, Ai jo, ka jo, qenë ma unë keq. nuk jam- Ti je perfect. A, jam në klasifika i dopit? Jo, kur kom qenë No, unë, no, no, Bia, kur ka qenë kur kjo? kom qenë unë në Big Brother, kemi pas një djalë. Ti ka isha në Big qenë- Brother? Po, Ah, para okej. te. Se di, E, Po, se ka di. qenë një djalë, e ai nuk ka ditë me fol shumë mirë I shqip. swear. Para tri vjete. Dy. Para dy Okej. vjete në treshin ke qenë, a? I never. Në dyshin, never dyshin. saw. Dyshin. S'ki faj. Edhe kur ka qenë Santi, ka qenë një djalë me ngjyrë Po. afrikan, Dominik e Dominik. ka pas emrin. Dominik. Ka nejt një dy javë, Ai ka fol shumë pak shumë shqip. pak ka fol Se shqip. s'ka ditë mirë shqip. Okej. Kështu që, krahasim ty me ato, ti Ti je flet shumë ma bilbil. Unë jam inteligente. Inteligente, a? Po. Po, me logjik pak edhe në që se të pëlqen një gjuha, nuk E ishte mëson shumë e më, po, vështirë, po. unë fol pesë Sa gjuhë i gjuha. flet? Pes. Pes. Po. Pesë gjuhë. Espanjol, italiano, anglisht, romun, po. edhe E shqipe pesë ta shqipe. pak, Jo, jo, lire shtin e pesë. Dhe mos ma le që të shqipe. Shqipe! Mos ma le që të shqipe, që të shqipja. Se na e përdorëm që të kesh me shtin hun, edhe ma ne. E, o, A o ma mirë me shtin hun e ma një dikun tjetër, a me shtin në goj. Po jam do me hongër që popa me, me biber të kuq. Sha zoti, kur se arrej në Kujdes Amerikë, mikrofoni. që një, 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 një true story. Kujdes Ja, këtu nuk ka Big Brother. Jo, këtu robi shilon, shilon nona. Ej, se miki karika. Kujdes. Ë, Ulsja. Në Amerikë, true story, një shok jemi, kena qenë shumë të ri, 20 vjeç, edhe një ditëlindje, mas ditëlindjes shkun ka qenë një restoran, i hajshëm ato chicken wings, buffalo Okej. wings, Oh sosi. my God. O, shumë i du ato, ama ato nuk hanë me piru, kështu. Ato duhet mi Po jo, hangër jo, me dorë. Qashtu me dorë. Po. Edhe djali i ri, ai nuk i ka la dur të Po, Krejt ai fal. sosi këtu i ka hi. Edhe një punëtore jona që punoj ka Ore, aty në restoran. prit, ë, Se kam, I have to say something, diçka shumë e rëndësishme. Qa është ndërprema? Unë mendoj se kush, kush ha mish pule me, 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 me dorë, me piru. Me piru. Eshte katunar, po katunar me, me, me dokumenta. Me dokumenta. Po, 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 u shikoj. Prit, ka shetu në në Gjakov, ja ka Prit, prit, se pasha zotin është shumë, unë më ndjen shumë keq. Kam një një shok shumë Edhe picën, e pulën, e peshkën, a dikë po, që e ndojnë restoran, a në shpi, veç e pështjellë, qështu? Kam një shok shumë mirë, shumë ngusht, one of my best ah. friends, edhe ka restorant in, um, in Shqipëri, në Tirana, në komuna Parisit, a kuptoj, është... Qa flet? Po, po, prit. Edhe, ata, normalisht, është pak ma shumë, jo për every day, se nuk ishte fast food. Edhe, ndonjë herë, kur prit se, është shumë funny. Inshallah dhe na kena me kishti, qa që të kishti, po Ndonjë herë vjen vajzat, a kuptoj dhe për foto, për se di, edhe hanë fruta deti. Po, po, me, po. Jo, po me... Me edhe, piru jo dhe me thik. Po, po jo krejt gjura janë me... Mm, with... Um, me po pirun edhe thik edhe pirun, po. Po, jo krejt edhe është shumë funny se you have to know to eat. Është shumë funny për zot. Ajo, po. ajo hajke ti e shisha, a? Që ajo që vike me... Edhe pizza. Edhe pizza, po. po dhe. është funny në që se është live edhe shikon. Aman, do, kjo se edhe unë e pata shku njëherë me një restoran, kur erdha pi katunit, e më vike mare, e ma prënën, ma sjellën supën. Unë e ah. supën me, me thike, me pirun, e presha, u preja jo pjata. Po, kum gabu. Mos. Ti? No, wait. Po, ma ne pronari ka qenë, kështu që si ka pas qef katunar tiq, e më pat vra. Robi, wait, se I don't want to dale si budale, se I don't understand. No, po unë e thash tu si joke. No, I didn't understand. Ka qenë joke. Para më do supën me ta pru edhe me preti me ah. po. po. A pini në Rumuni supë? Po, supa edhe çorba. Supa dhe çorba. Po, supa është light, çorba është pak ma... Ma e trash, ma shumë, po. Po, se na këtu e bujna me plazma kek, sa çorba. Supa është... Trash! Grëz i qesim, grëz! Bia, a ishe martu, a ishe martu me një djalë shqiptar? Martu? Po. po. Ne, me orë puna. Për qa, martu? Martu, për qa? Po. A s'don me martu Ore, s'kam nevoj për drama. Unë e vetë jam dramatike. A ta kallzova më herët ata po. Barceletën po. këtë kështu tu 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 të grave. Barceletën më re? Po jo mër burr, se, se ata nuk, they can't handle a baddie. Ata kanë komplekse. Jo, po, po, kanë komplekse këte, komplekse me, me superioritet pak, se femra, a kuptove, edhe unë jam po. femra alfa, jo, a, po. nuk me pëlqen një jo, djali... Alfa Romeo, po të? Alfa Romeo. Do me thonë, mu martu jo, po me bashketu ose me bo boyfriend. Një... Boyfriend? Po. Për qa? S'kam nevoj për boyfriend. Për çka pillën e nos, më donë, pra t'ja... Me thuaj. Jo burr, jo boyfriend. Jo e po, po s'ka... Me, me... Me ndëgjo pak. Okej. Bash po du me di, po dhe? Po, pra. Jo se s'ka nevoj qika. Për qa ka nevoj për boyfriend, për qa, me thuaj, me thuaj. Për çka? Me thuaj, po. Nëse ti s'do mu martu, me bashkjetu një kohë gjatë, me bo thmi, me kriju familje, se mani kur bën fëmi, jo, jo, kriju familje, se nuk jam tradicionale. Nuk jam tradicionale, unë nuk bëj familje tani se jam vogël edhe pastaj divorce edhe edhe Vjetë e tuja, unë e 8 vjetë i kum pos. Jo, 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 se unë jam mesu me këtë tradicional, bia, it's, it's late, you are 25, jo, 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 se unë, unë jam pilnone, s'ka nevoj tani për familja, se Tash a besniku pilnona ti? Unë s'ka nevoj tani për familja, unë, unë jam në zemër, jam adolescente, a kuptove, për qa tani familja? Sepse tani është gabim, e me 35, me 35, a kishe menu me bo një thmi? Ore, unë, un, un, I think për present, jo për future. S'kam, s'kam anxiety. A bën ti seks me moshkull? Unë, jo seks, unë dashni. Dashni që, bravo, ani edhe, po, aj ma bot pak dashnia. Seks nuk është funny. Se dashni është qështu, a, seks kur bën, jush. Unë do kështë se... Sene që janë aty për rreth dhomës i Unë jam pasionale, a kuptove, unë me pëlqen, jo seks, në. Qa, seks. So, do shta me marrë me veti, sot. Ajt. Ja. E, thët Mishtini. Jo, unë e di pse ti je kurios, po... Po s'ka gja. Unë jam profesoresh. Fol Jam, tash! jam vogël, po jam profesoresh. Profesoresh. Po, po. A pi qenë nxansat? Që unë nxans jo, të mos nej turt. Kur thira i pro dekani, dekani, A të ti? bia. Unë jam nxans jot. Edhe e thot ai profesori bia. Se di se... Be careful. Kam një wait list, a kuptove? Kam Hiq një më së wait është në list. listë. Kam një wait list, tani nuk është... A është e gjatë shumë lista? Shumë e gjatë lista, do më thonë. Po, po, edhe unë nuk shikoj. Nuk shikoj se nuk më intereson unë sin, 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 sin. A, në Instagram. Jo, jo, në jeta reale. Unë, sin, në jeta reale. Po, po, në jeta reale. Fytyrë. Po, do me thonë, nuk je interesu me konë me një mashkull. Ja, mos jam deri këtu me këtë atencion, a kuptove. In the beginning, Po, vite. ma për, po, në fillimet Po, e më tuja ma herët. pëlqen, ma shumë, se di, ma shumë atencion, ma shumë, po tani. Që tash kur gjo diçka, jo që tash Jo. na mërzite. Ja, Ja, mos e... ja, kom. U mërzit, U mërzita, po sha zotin. më skoj, ma. Jo, jo, jo. Hajde, shko na i pyetje se unë... Nuk është Po shkoj, drejt. Ja. Mos u mërzit. A na tregon dallimin mes meshkujve të Romon edhe shqiptar? Unë nuk provoja shumë djali për to make difference. Ju Se di, o Dallimin vla. si, Jo, jo, si popuj, si si, popull, si, po. si karakter, si qysh sillen, çka bojnë, tek bojnë, një mashkull, për shembull në raport me një Ma femër. shumë, ma shumë pak më pëlqen se edhe se kulturë shqiptar. Shqiptar. Po, janë ma toksik, unë jam toksike, unë më pëlqen pak, si di, jeta normale për mua është red flag, a kuptove? A të kanë nguc ma shumë në Shqipëri apo në Kosovë mashkujt? Ha? Oh, Shqipëri. Shqipëri ma shumë, a? Po, po. Qa po thojnë? Hajde një fjalë që Se di. Po moj zemra, Jo, u pjeshk. ta unë shapidin. A të ka ndodhur në Tiranë? A, ka ndodhur në Tiranë. Unë jem konë lëshka, me autobus. Me autobus e kom qelë gjomin se në Shqipëri stojnë të ankë shapidin. Na, Po, po, për mu po. pjeshkën atë diçka Jo, me këne. super pit kardinal, qa pjeshk, super pit kardinal. Po, pidi ngusht, pidi vogël. Via Khalifa. Por, zoti që shto dhe Shqipëri, a? Unë ku mënu që ata ma të kulturu. Zoti ftyrën jam marrë, qysh me ngucë qikën ashtu? O, ne për autobusit, ish faj shasi Shqipënis. Bia, a ki naj talent të fshet? Une. Po, që e dim pak njerëz që e ki. Që se ke Që se ke shpreh në, po, në Big shfaq Brother, në Big nuk e ke Brother. shfaq. S'kam diçka talent sekret, sepse fansan tim e din shumë mirë, a kuptove. S'ka nevoj për hide një talent. Po, S'ka dhe- nevoj. Okej. Do me thonë, s'ki, aty kështu ndaj se me thonë, vëlla, e kam një talent, po që kurse pas na tregua, dhe? Depends në çfarë platform. Po. Une, edhe une kam një talent që për shembull që sa vjet jemi keq këtu bashkë edhe kurse kom tregu. Robi plake. Do me thonë, pordhi e era si plake. vjen ish. Robi, E, ma talent, po të Robi, I kam të thena pa erë. Pa! Robi E, robi plakët kur do në vetë. Robi plak. A jo, robi plak është pa ato e në dhe tën. Atëre, nëse ja hek dikush ato, thot robi plak. Plak. Po, dhe, unë jam, nuk jam Po, plak, po... po, është plak. Afër pleqnis, Sa vjetë je ti? 48. Jo, ma shumë. Ma shumë? Ma shumë po duke ma? E para e që Po, më këtu ma sepse shumë. ti ka shumë floka bardh. Po, baba dimni i ka 70 vjetë, Po. edhe ai ka është keti bardh. Është plak. Unë e 48, pak. Jo, ma shumë, jo pak. Ti Ma ka shumë vjetë po më thua, sa po me i dhjep? Se di, po plak. Duke si sugar daddy. Se kum këqyrë shumë Big Brother, se s'kum pas ko, shumë koke cool. Do me thonë, koke, taman që ashtu që shkole më herë, do me thonë, ke pas s'ka You lujt said you lojt, jo. didn't see. Shumë Po, pak, how you know I shumë was pak. cool? I was nice. How you know? Am, Jo, këtu, tash po këtu. flas. Ah, ah, okay. Tash je shumë Tani. nice. Aty s'ku Okay. mujt me pa shumë. Të kum pa njerë kur je kon prenda jedi ta preke këtu pak, që aty kum xhelozu e kum shi televizorin. E kum shi televizorin. Po, Mos mirë zit. po. Mos u mërzit për ato. Jo, jo, I know, s'u mërzit në po... Edhe kesh, kesh për pare, se desha me shku në skim. Roberto, mos u mërzit, se e di, është një problem vogël. Nuk është një problem madh. E mër tigësh na paske marrë ftyrën. Ama, qëre. A po xhirojmë? A po fillojmë, se na veç tash kemi bo practice. Kena pro, kena bo, praktik kena bo, tash po fillojna me xhiru për fillimit. Mirë mbroma, Klan Kosova. Mirë mbroma, mirë. Jo, mirë mbrena, valla mirë është, mbrena është ma mirë. Po, sidomos... Oh, I will never learn. I së No, mirë mbrëma, me më. Mirë mbrëma. Po, dy më ja ishtim. Po, jo, mërë pur. Se mirë mbrena, mrena, do më thonë, vërtet, inside. A dhe të gjermanisht? Jo. E, u bre bia. Sonte po të marrë të shpia. I ka bo nona të gërabia. Rob të shpis. Rob të shpis. Rob të shpis. A ki edhe nej... U, hajde këto pytjet e tuja, po, hajde këto pytjet e tuja. Tash është momenti... Momenti, për qa? Se pi vjen këtë santi, ti kena të pytje pak kështu... Sa si janë bre? Po. Okej. Kur e ke dhënë puthjen e parë? Kjo e haron E, prit, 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 prit. Kush bo këtë pyetje? Kush? Kush i ka bo? Po. Produksioni. Kush? Producentja e kena... E, vish më si ka zë që ka zune, qa ja? Okej, okej, në rase që diçka... Që diçka me ty kom po. Try talk. Boj shaka. Cila është shuma më e madhe që ke marrë në herë pagesa më e madhe në OnlyFans? Po, une nuk me pëlqen për fol për jeta ime familjare, jeta ime, për jeta ime profesionale, jo shumë. Private. Që se jeni interesuar për superficial, po, po, nuk me pëlqen sakt, a kuptove, është, nuk do kesh elegant, a kuptove. Me e tregu çmimin. In general, In general me fol informacion për sakte, sisteme. jo çmimi. U kry. Gjyra sakte, nuk me pëlqen fare. S'ka nevoj për to make myself, I do this, I, se nuk jam katunare konviktore. Unë jam Bia Khalifa, unë s'ka nevoj për... Unë s'ka nevoj. Kush është e afër me mu e di fort mirë, unë, unë jam pirnonin. A kuptove? Unë jam pirnonin. Po dhe unë po jetoj top. Na, të e marrë parasysh që je pirnone, dashtë me ditë për shembull. Vetëm fakti se kur unë bëj shopping, unë nuk shikoj the price, kuptove, po nuk me pëlqen me sakt, me A për, sakt. për parfima kishe qef pak me tregu? Po, sepse unë e mendoj edhe ti, të pëlqen edhe ti do. Shumë e mirë, po unë se kisha Po, ble kur një bravo. euro. Pasha zotë Po nuk shumë. ishte për jetën, Shumë se se një nuk une. ishte për jetën E tim një tjerë. profesionale, a Po, dhe. kuptove? Nuk ishte për jetën tim profesionale, isha vetëm një detail. Edhe E kaq. vërtet. Bia, Shumë mirë. se Hajde. kom këtu. A është e vërtet që ki bo seks në Big Brother? Jo, jo seks. S'ki bo seks në Big Dashuri. Brother. Dashuri. Dashuri. La, pse, pse Po, bëj pse? këtë fjale, se nuk me pëlqen seks, seks, unë nuk jam për seks, seks. Dashuri. Je për dashuri. Ai, po, jo, dashuri. Mas 40 Më boj diçka, kur unë boj Mas diçka, 40 vjetë ko me ndryshu edhe ne, do me thonë Me- qëto, kur mo na i me femrës nuk i do ma dashje, bëjmë a seks. kuptove? Hajde të Jo, bëjmë dash, tan, qojmë tan, tan. dashuri. Do më thonë it's true. Po, po, është e vërtet, I, I will never say jo. Jo, Se me mërë, mshef, burse, mëre, po. S'ka gja, I do what I want. I felt in këtë moment, unë ndjen to do this, okay. I mean, it's not my fault if was not çfarë unë mendova, po s'ka gja. Ej, ama s'ka dalë s'ka dalë në kamera, jo, apo? Se ka po kërkush, a? Ka dalë në kamera? Unë se kum po. Unë. Se di, jo, jo, mendoj se jo, Ja, se jo. s'ka, jo, po e kishin pa njerëz, as edhe kishin qitë se Jo. natën në Rjorgan, a ka ndodhur dikun tjetër, a te dhoma fjetjes. Po, jo, mërë buri ndoma, s'ka, unë, I don't need to hide. S'ka nevoj për fute në... Shef dikun, Po, ndodh, që jo, aty në mërë rregull, po, burë. de. Jo, mërë Edhe burë. thesha po isi Po vjet, qa, jo, jo se kena To hide, për qa, për qa. Ku më dasht me ardhë në Big Brother unë? Hmm? Kur je hiti, ku më dasht me ardhë në Big Brother? Jo, në që se unë dale tjetër edicion, po se di. A, nëse- Ti drona për mu, nuk më intereson fare. Roberto. Dron. A dron me çuna? Dron, po. U shpite more këcej si kulqedër. Me parashut vjen. Me parashut. Po, sepse, oh, sepse unë, sepse unë që shikoj dronën nga ti, unë e fitoj. A kuptove? Unë e fitoj. Po, Veç foto ti. Ama jo dikun, qëtu ka Shqipëria, ka dikun, apo? Shqipëria. Se me se shkon në Rumania, në Itali, dikun unë e dronin. Jo, jo, se s'ka Fly në Rumani. S'ka. S'ka Big Brother jo. Rumania? Ku, ku që kishë ndodhë Rumani? Nuk ka. Me bo mu. E atje në Itali, Grande Fratello, a ishe shku? Grande Fratello? Po. Jo, si... Jo, jo. Si ishe shku? Jo. Okej. Jo, se edhe ata janë pak ma shumë um, with rules, me, me political... Po dhe është pak ma ndryshe se të na edhe këtë. Edhe një pyetje që është qëtu, e majtë armenën e pak ma herët. Po thu që ti lidhje s'ki qefa në këne, s'do më martua në këne, a ke pas lidhje edhe ma herët edhe cila është ajo lidhje edhe sa ka zgjatë? Në një prej lidhjeve tuja. Përsërit in English, because I, will, I didn't understand. Po, a ke pas nej, nej, nej relationship që ka qenë pak ma special, ma e veçantë në jetën tone, sa ka zgjatë që ajo? How long? Që unë për shembull me dhonë e kum pas një lidhje edhe ka zgjatë një vjetë edhe u konë shumë e mirë. Po ka dhe do lidhje që janë konë ka 2-3 muja, për din? Edhe ato janë konë të mira, po që kjo konë ma e gjata në... Jo, është vërtet se... After my divorce. Një vjetë ka qenë një lidhje që ato për veçaj. Që unë po shkoj tash, ju falë nësë unë e kryva. Jo, prit se unë e mendoj se unë kur jam në lidhje, jam shumë intense, a kuptove, unë nuk jam, nuk ri me dikush në që se nuk me pelqen, a kuptove. Edhe krejtë ishën eksperiencë bukur, edhe këte 2-3 muj, edhe longer. Edhe ma longer, këtë po, eksperiencë të po, mira. Po, po. Do me thonë, ke pas edhe ma gjata, apo? Mhm. Ma shumë se 2-3 muj, pas ke pas mhm. gjatë jetës tone. E kuptum. Një, vetëm një. S'po do me kallzu, ma dresh nuk ka. A, një dhe, se këto janë personale, private. Zë me kallzu. Bia, ne e kena edhe një rubrik pulat e Robertit, a ke hangër heps? Heps. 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 Chicken. A shkoj me rubrikën e heps? Heps, rubrikën. Kena me aktru... Që tash po ta tregoj. A e ke pa në emision ato që ulem edhe, edhe foli me telefon? Okej. Që ajo është rubrika ah, nga Heps. Po Ca ke me rezët a hongë shani teza, e ki tezët e mira? E, a ki motra, a ki vla, që çfarë pyetje? Jo, nuk kam motra, kam dy vla. Dy vlazën i ke? Po, Tibi edhe Leon. Ma i madh, ma i vogël? Një ma i madh. Ti je në mes? Po. Ti je si une, na që jena në mes. Jena crazy. Jo, mëse mere ti kështu, është tash. A po fillojna me xhiru, ju lutem. Kthehemi pas pak me rubrikën nga Heps, ta shofim kush ka me thirë në telefon Bia Khalifa. Hepsi, gjithmonë në kohë, asë një cent vonesë. Asë një cent. Duni me provu produktin ma të ri. Crispy Beef Burger është produkti në Heps që muni me provu edhe s'kini mu zhgënjy. Mrena juicy përsjashtmi crispy. Qare s'kini pa e provu. Edhe mini fingers që vinë në 5 sasi të ndryshme. Jo, po në 3. 5 cop, 8 cop edhe 10 cop. Copsat krokante të pulës vinë në 3 sasi, pra. Mos e leni pa shku në Heps me provu se Hepsi është baba. E na kena me aktru tash, e kena bijën këtu, kush ko me na thirë? Hajde, me ty, atë ja nisi. Unë më ja nisi Po, parja? edhe sheh pak a shumë. Hajde të këshyrim kush po më thirë. Thirë një dost në telefon, edhe për thot, a mund është marrë sonte të unë me ma rujt nanën se kom punë. Qka i thu? Aj po më thirë mu me ja rujt nanën. Po, se ka punë s'mund me naj, me të. Aj po që është tjetër. Po nëse të saj tash më ka zënë. Alo. E, qa ka loq? Se më ke thirë në telefon të punës. Në xhirime vallojnë. Sonte, a? Ku, ku? Po jo, kam edhe xhirime shpejt i kry, po a do të me nejt ta natën, a? A do të me bo dhe naj sena veç me ta rujtë, Allah? Sa vjet i ka një me, se kum harru. E reko ka bre pasha zotin. Aja po mu i ka me nejt edhe vetë, po hajt. Jo, ma kur farë pune s'kam, që i kryva xhirimet të ne. A me ta rru me zhilet, a me rujtë kështu? Që e depilume. Me laser. Ta o zemër, ti e din që shoki për shok bën gjithçka. Po, të më kishe thirrë me rujt naj maca, naj sen, aty më bëlli du kafshë kështu, po me nonën në knoshna muhabet. Po, veç edhe një sen, loqë, a munësh me ma kry qitë punë? Kujdes, kur t'vjen... Kujdes mikrofonin. Jo, bia. Po, qëto është me mu. Po do me fola, lemër të ato punë, po këqyre, kur të kthehesh sonte, prej qatij eventit ku kime shku më vonë, mos bë zhurëm loqë keme se edhe herën e kalume na, na pate prish gjumin. E mend se po ta merr nonën gjumi. Po do të me lodh ma ne për me, ta, për me flajt. Në sa ora? Non. Ta hongsha atë non. Tash e ka radhën Santi, Bia tregoj kush ka me thirr Santin. Të thirr në telefon i dashuri edhe të thot. I dashuri. Santi, le e punën e, se po më pengon me kon pjesë e televizorit. Cila është përgjigja jote? Jam shumë kurioze. Jo, që sa i lajmërona one. Po. Cila është përgjigja jote? Ha. Kemi nevojë për një përgjigje. Alo? Që, në emision dhe? Që aty kum la? Qysh? A e qu jërë ma, që ki o vdo? Ti mirë kjeve? Qysh më me lonë punën? Që vlo me lonë vlonë të në këtu, a? Vetëm a, jo me qëfar të harroje. Ti e din këtë sen, fort mirë. A ke pija që ke bo? Pas ka pi diçka se jo, se s'ku ka mirë. Pjesë e televizorit, a? Po, po. Unë me, unë me lonë punën të robi plakët, a? A ti e që e pjesa që mu ka prish mund televizor, a? S'kam që me kom pjesë të televizorit. Ja, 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 s'ka shansë. Ku më ke njoftu? Në televizor. Kërk. Ja, qëtu? Te të më rreq këtë damon. Le ti e lodhone. U, sa mira, nime. Le ti e lodhone. Hajtë zamër, e këthillë pak se s'ko ke mirë. Hej, qa pat në Më veç të ka provoku. Apo thu, apo garant. Edhe shumë i që, Jo, që e rajte. Bia, qërë tash mu krejtë më qëllojnë kështu. Jo, ti e kimi abo bijes tash. Aaaa. Një pyetje. Se unë e pas na kry. Okej, jam shumë gati. Bia, po të thirr në telefon, po të thërret në telefon, Toni, edhe të thot, a po vjen me pi kafe me mu edhe me babain tem. Toni edhe babi, po të thirin ty në kafe. Qka ke me i thonë ti? Morning meal the night snack. Oh, e krem. Përshëndet, e krem. Oh, e krem karamel. e se di, e se di. Se jam uh, pak uh, mirzite me, me Tonin. Po? Robt, okej. I kem vetëm unë me ti, po jo, Qfar hajde në Gjeneva të respektoj, jo, mërë burë me lerë me këtë gjura pa lidhje, se une, une s'ka nevoj për vjen në Gjeneva, hajde tu në Gjakova, hajde tu në Gjakova se ta të respekton e, besnik, Haj, hajde, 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 se tani kam babi, një babi shumë, shumë besnik, se besnik është shumë e mirë. Ti, daddy-n tim, jo, më s'ka nevoj për daddy, se ti nuk është daddy-n tim, hajde, se Jo, jo, mos më pengo. Mos më ruj, mos më ruj. Okej, okej, s'ka gja, s'ka gja. Okej, ciao, ciao, ciao. Ja, ma, se, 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 jam deri këtu me, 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 me Ekrem. Ekrem, Ekrem edhe, edhe Toni janë në lufte. Tani, Toni, Toni isha shumë mërzite me Ekrem. Edhe janë Janë kështu, janë Po. babe, babe djala. Po, nuk e di ku është Toni, sepse Toni tha, "Ah, ti fol me bia para, une, une do fol me bia para, edhe ti pastaj, edhe tani unë mendoj se tani janë shumë angry. Të kisha pas motër qështu i shkon. Po, besam. Ama këtu jena në emision, kur nale qaj e drita kamerës. O, qa ku me të bo, ti se ti. Klan Kosova, robi E, plakët ku shumë don vet, fjale. Bia Khalifa, ë, është qashtu alfa, po unë jam. Robi plaket kur don vet, edhe i respektoj musafirët që kanë ardhur këtu, e unë s'foli, veç mas xhirimeve, o ju mëre jam tu bu, jam tu fol mëre këtu. Po ti komplimenton për vet. Pasha qitë një met. Edhe vetë kjo ko me kallzu. Birni do pula live hepsi, mos t'ju fol pula për dore kjo. Natën e mirë, shifemi i ke qenë fantastike. Na kemi për t'rujt zoti dhe ty zemër. Eme, Santi, Bia, Robi plaket të dorë vetë, ekipa... Jo, jo, make like this. Prit, prit se unë të mësoj. Qa ashtu? Gjen slay, thuaj slay! Slay! Me pëlqen. Everybody Oh, no, no. Jo, edhe like this, like this. Like, like this. Ej, natën e mirë, ju hiftën birë, ej! Ja bëj qefin, ba bësh biznesat, se marina së problem. Natën e mirë, bye!